Përshëndetje të nderuar miq, jemi përsëri bashkë në orën 18 këtu gati për të filluar emisionin Kjo është Koha. Jemi prej gati 21 ditësh këtu në televizionin Ora, ku çdo ditë kemi patur mundësinë të diskutojmë me të ftuar në studio për tema të ndryshme që lidhen drejt për drejt me këtë muaj të veçantë për besimtarët musliman, por jo vetëm për tema që mbyllen brenda kuadrit të aktiviteteve të ndryshme që zhvillohen në muajin e Ramazanit. Për këdo që tregon pak interes apo vëmendje ndaj historisë së zhvillimit të njerëzimit, padyshim që është e lehtë për të kuptuar se e gjithë historia e njerëzimit, pra që sa ajo është e shkruar dhe është në kujtes të njerëzimit, ka disa pika të cilat janë pika që kanë sjellë ndryshime cilësore, rrënjësore në historinë e njerëzimit. Dhe fatkeqësisht, nëse do të bëjmë një përmbledhje të gjithë këtyre pikave, mund të shohim se ato janë pikat që shënojnë data luftrash, datash epidemish apo katastrofash, që edhe pse mund të kenë sjellë në vazhdimin e tyre pozitivitet, zhvillime, prapë gjithsesi janë data që shënojnë humbje njerëzish, humbje jetësh, humbje ekonomike. Duhet të themi që prej luftës së Trojës se deri në ditët tona janë këto ato data që shënojnë historinë e njerëzimit. Nëse do të vim në zhvillimet e kohëve të fundit, të këtyre dekadave të fundit, mund të dallohet që ajo çka e ka karakterizuar, çka shënon zhvillime të rëndësishme, të themi qoftë kulturore, qoftë politike, qoftë ekonomike, është një lloj qëndrimi, qasje që bota perëndimore, apo jo vetëm ajo, por edhe një pjesë e vendeve muslimane, trajtojnë apo mbajnë qëndrim ndaj islamit. Pikërisht duke patur këtë rëndësi në zhvillimin global të historisë botërore, apo edhe në zhvillimin e vendeve me shumicë muslimane, unë kam vendosur që sot të flasim pikërisht për këtë qasje e cila në fjalorin politika, apo le të themi studimeve të ndryshme, njifet me termin islamofobi. Por njifet edhe me terma të tjera, me terma që shkojnë deri tek qëndrimet anti-islamit, apo frik nga islami, apo urrejtje ndaj islamit, dhe gjithë kjo gamë qoftë termash, por edhe problematika është ndryshme, ja vlen që në një ditë si dita e sotme të diskutohet me dy të ftuar. Njëri do të kemi nëpërmjet lidhjes Skype në Ankara, e Nesneza, i cili është marrë gazetare, është marrë rregullisht me çështjet e islamofobisë, dhe e ftuara e dytë që do të kemi këtu në studio, me të cilin do të zhvillojmë edhe do të nisim edhe bisedën, është një pedagoge, ka studiuar në një nga universitetet më të mira të Anglisë, e njohur për studimet e saj rreth sistemeve politike, pikërisht Anjeza Xhaferaj. Unë do kem kënaqësinë të filloj bisedën me dy të ftuarët e mi rreth kësaj çështjeje që do të nisë që nga termi, që nga islamofobia si term, është termi i dur, është termi i cili shpjegon tërësisht situatën në cilën ndodhet islami sot edhe raporti i ti me botën perëndimore dhe me pjesë të tjera, dhe a jep ky term, a jep ky sugjeron ky term mundësinë se si mund të zgjidhen, le të themi, qoftë mos kuptimet, qoftë mos njohjet, qoftë frikat, apo qoftë edhe qëndrimet kundër besimit islam. Por si gjithmonë, unë juftoj fillimisht që të ndjekim insertin dhe do të kthehemi më njëherë në studio për të filluar bisedën tonë. Jemi rikthyer këtu në studio gati për të nisur bisedën, siç edhe e bëra me dije në këtë fillim, do të flasim për raportin që ka Islami me kulturat e tjera, me fetet e tjera, çfarë ka krijuar ai në raport me politikën, me zhvillimet gjeopolitike, ekonomike, ushtarake. Është një vërtet një besim, është një frymë, është një kulturë e cila vërtet nuk mund të kaloj pa lënë gjurmë, pa krijuar, le të themi, shtegun e saj, dhe gjithë të reagime, gjithë të reakcione janë normale kur bëhet fjalë për një besim i cili prej shumë shekujsh qëndron i fortë dhe ka shpërthyer nga vendi nga ku ka buruar dhe ka pushtuar gati gjithë globin. Siç edhe bëra me dije, sot do të kem
të ftuar në studio Anjeza Xhaferaj. Përshëndet. Përshëndetje. Kënaqësi për ftesën. Gjithashtu e kënaqësi për mua. Jeni për herë të parë në këtë emision. Nuk mundëm në sezonin e kaluar të zhvillojmë një bisedë, por shpresoj që kjo bisedë të jetë shëruese për temën edhe të jap kënaqësinë teleshikuesve edhe në mungesë të sezonit të kaluar. Shëruese pak vështirë, por do mundohemi të kontribuojmë diçka. Është vërtet, sepse problematika është një problematikë e gjerë, problematikë e cila vazhdon të krijojë, le të themi, debate, të krijojë qëndrime të kundërta. Dhe e rëndësishme është që ne fillojmë një bisedë rreth saj. Ndërkohë që nuk e di, edhe në Skype kam gazetarin nga Karaja, Enes Ramën. Nezër, më fal, Enes, përshëndetje. Përshëndetje Armand. Është kënaqësi që jemi përsëri bashkë. Ju kënaqësi është ime, faleminderit për ftesën. Njifeni, jeni nga kontributorët më të rëndësishëm në mbledhjen në çmimin e fakteve rreth dhe temi shëmbëve apo momenteve të cilat janë etiketuar si shpreja apo veprimet islamofobis dhe besoj se jeni personi më adapt, më i duhur për të njësur këtë bised. Unë kam dëshiren që me të dy këtu ju të njësim bisedën fillimisht rreth termit. Islamofobia është një termit cili i është imponuar, le të themi, diskursit prej kove jo shumë të hershme, viteve të fundit është futur si term, është futur nga studiues që vinë nga kulturat perëndimore, nga universitete perëndimore, janë bërë studime të shumta, kryesisht në Angli, universitete si ai i Sussexit apo i Leedsit, kanë marë përsipër për të zhvilluar diskutime dhe analiza rreth termit të islamofobisë. Duhet të thënë që është një term i cili vazhdon që të mos ketë një dakordësi totale për të gjithë ata që e përdorin. Për hir të vërtetës, edhe unë jam i këtij mendimit që ndoshta nuk është termi i duhur, për vetë faktin se e përkthyer literalisht islamofobi do të thotë frikë nga islami, rënja do të thënë fobi prej greqishtes edhe islami, dhe në momentin që paraqitet një lloj frike dhe kur hyet, diskutohet, debatohet me personin që ka frikë dhe sqarohet ndaj frikës, logjika të kërkon që të mendosh që pasi je sqaruar të humbas edhe frika. Ndërkohë që ne shohim që edhe pse sqarohen, edhe pse sillen fakte, qëndrimi kundër islamit vazhdon të jetë i fortë. Dhe ndoshta është momenti ta fillojmë me këtë diskutim, a është termi i saktë islamofobi për të përdorur në këto raste të tilla, fillimisht me ju Anjeza këtu në studio, për të vazhduar pastaj me Enesin. Po, pyetja është interesante. Në fakt, është një term i cili, siç e thotë edhe juve, do të thotë frikë nga islami. Nuk është hera e parë që po themi në Evropë, se ndoshta duhet përcaktojmë edhe terrenin ku jemi duke operuar. Për shembull, ndryshe operohet në Shqipëri, ndryshe në Evropë apo në vende të tjera perëndim. Sigurisht nuk bëhet fjalë për islamofobi në vetë vendet nga ka origjinuar, po themi në vendet e gatishullit arabik apo vendet muslimane gjithsesi. Nuk është hera e parë që kur kemi një lloj takimi midis kulturave ne kemi frikë nga kultura që vjen. Ka ndodhur më parë me çifutët, me hebrejt në Evropë, ndodh sërish tani, por mua janë paralele, është e njëjta situatë. Është njëti diskur, e njëta narrativ, vetëm se fokusi është vendosur nga një popullat në një popullat tjetër. Kemi një hapësirë të madhe kohore dhe me sa duket është disi e vështirë që njerëzit edhe të mësojnë, po themi, nga e shkuara. Është e vërtet që nëse do të me këtë lloj logjike që ne e sqarojmë edhe ata e kuptojnë edhe, por nuk është kaq e thjeshtë. Piktakimet midis kulturave nuk janë asnjëherë mjaftueshëm miqësore, për të mos thënë që ka pasaj edhe grupime të caktuara të cilave u intereson që ta mbajnë gjallë frymën e për arsye politike, elektorale, çështje aksesi në pushtet etj. Këtu do të qëndrojmë patjetër sepse dhe sigurisht që i fryn zjarrit. Po unë do të thoja që
Fakti që jemi në gjendje ta identifikojmë ka një sër punimesh që kanë gjallur dhe interesin e studiusve, do thotë që duan ta adresoj. Për nga natyra studimet përpiqen të gjejnë rënjët, shkakun, dhe në dijen time nuk i atribohet shkakun në studimet qoftë edhe këto që janë bërë në perëndim, nuk i adresohet ose nuk i referohet islamit në vetvete. Nuk është ai që prodhon. Nuk është ai që prodhon, por ka faktorë të tjerë, të cilët pastaj janë të lidhur me çështjet edhe kulturore, të shtetformimit të kombeve, problematikave të brendshme të kanë, çështjet e legitimitetit. Edhe brenda për brenda Evropës nuk është se është diskur dominant, ekziston shtete në të cilat është ka grupime brenda shteteve, në vende të ndryshme prevalon më shumë se në disa vende dhe që ka pasur bëjë edhe me politikat publike që ata kanë ndërmarrë. Ja, kjo është për të diskutuar në vazhdim, po. Nuk e di nëse kam kohë, po. Ne do të qëndrojmë, por ajo çka ishte më interesante, çka kuptova domethënë që ju i mëshuat shumë aspektit kulturor, domethënë shikoni si le të themi si një mos kuptim kulturor një, dhe e dyta që është akoma më interesante, ju bëtë një paralele me historinë e semitizmit, do më thënë. Edhe, po, shumë e rëndësishme dhe ne kemi shumë për të mësuar nga jo. Gjithë praktika, gjithë metodologjinë që është ndjekur, që është aspekt ligjor i gjithë, dhe nuk ekziston termi fobi nga semitizmi, po është antisemitizmi, është një praktikë e cila ja vlen të diskutohet dhe të përfitohet. Ka shumë për të mësuar, Dhe është fakt edhe që ashtu siç ka islamofobi sot, ka shumë bëj qoftë në Amerikë, apo në vende të tjera ka edhe shpërthime edhe të antisemitizmit. Ne prandaj themi që këto praktika është mirë që ti përdorim edhe që ti analizojmë dhe të kuptojmë sa më mirë, sepse qoftë neve të gjithë, domethënë, për të kuptuar. Ndërkohë unë do doja edhe një mendim nga Enesi në lidhje me termin për të vazhduar pastaj në gjërat më konkrete. Po, faleminderit Armand. Në fakt, siç e përmendët edhe ju shkurtimisht, domethënë islamofobia në vija të përgjithshme mund të përkufizohet si frikë, armiqësi, paragjykim dhe diskriminim ndaj islamit dhe muslimanëve. Termi në fakt është i hershëm, por siç e përmendët edhe ju në fillim, është popularizuar në një raport që është publikuar në 1997, islamofobia një sfidë për të gjithë ne. Më pas si term filloi që të përdoret gjithësisht në media, nga opinionbërës, edhe në rrethet akademike. Edhe, si që përmendëm në fakt, ky popularizim nuk ka kaluar, dhe më thënë, pa pasur kundërshtime për shkak të vetë, dhe më thënë, fjales islamofobi, ku përfshihet, pra si që përmendëm të edhe ju, fjala fobi. Ka pasur dhe prej atyre gjithashtu që kanë pretenduar se ky është i termi shpikur për të shuar zëra, dhe më thënë, kritik kundër islamit e tjerë. Edhe janë propozuar në fakt alternativa tjera si paragjykime antimuslimane, paragjykime antiislame etj., duke konsideruar si terma më të drejtë për drejtë. Megjithatë, është rëndësishme të kemi parasysh diçka se për te fjalës së përdorur, e rëndësishme është ajo çfarë fjala pra shenjon. Pra, domethënë në konceptin e vetvete dhe faktin që referohet pra diskriminimit antimusliman. Kjo është shumë e rëndësishme dhe këtu duhet të qëndrojmë. Vërtet, termi shërben thjesht si një start për të filluar një lloj analize. Edhe unë jam dakord që ekziston problemi, por tash edhe fjala termi edhe mund të mos jetë i saktë, por do të gjendet gjatë rrugës. Ju jeni marrë shumë me raste konkrete. A mund të na thoni se të çfarë lloj natyre janë rastet që keni identifikuar, se ndoshta dhe prej rasteve mund të kuptojmë edhe burimin se nga buron dhe themi islamofobia në terenin rajonal këtu në Shqipëri dhe pastaj edhe më gjërë. Pa tjetër, islamofobia në Shqipëri është lidhur kryesisht me debatet mi identitetin kombëtar dhe përpjekjet për një engineering social, si themi pas viteve 90. Periudha postkomuniste është shoqëruar me debate publike dhe përpjekje për të dhënë formë identitetit shqiptar dhe sigurisht në këto debate, domethënë nuk ka ngelur jashtë as feja. Dhe elitat kulturore dhe politike kanë ndërtuar një lloj narrative sipas të cilës identiteti shqiptar shihet si evropian dhe i krishterë, dhe ky lloj ligjërimi dhe ky lloj narrative është përpjekur që ta përjashtojë identitetin fetar islam dhe kulturën muslimane të popullit shqiptar nga krijimi i këtij identiteti të ri, nëse mund ta quajmë, dhe sipas kësaj narrative islami dhe muslimanët janë paraqitur edhe si pengesë për aspiratën e Shqipërisë për të integruar në bashkimin evropian. Dhe kjo lloj problematike, për ata që janë të interesuar në fakt të dinë më shumë për natyrën identitare të islamofobisë në Shqipëri, unë sinqerisht do ju kisha këshilluar një hulumtim fantastik
të kryer nga Rezard Beka, në një punim që e ka bërë islamofobia në ligjërimin publik shqiptar. Dhe aty, ai i shpjegon pasaj me detaj se si ka funksionuar kjo lloj narrative në diskursin publik shqiptar. Dhe është pikërisht kjo lloj qasje identitare që reflektohet pastaj edhe në shfaqjet e ndryshme të islamofobisë në shohim nëpër media, në rrjetet sociale, apo edhe ajo lloj forme diskriminimi që reflektohet pastaj në punësim, në arsim e të tjerë. Është e vërtetë se nëse ka një bazë të tillë siç edhe ju e shpjeguat, pastaj ai përthyhet në shoqëri apo le të themi në marrëdhëniet e tjera në forma të ndryshme. Por jam kurioz të pyes se çfarë ndodh për te studimeve, çfarë ndodh për te analizave, çfarë ndodh për te le të themi identifikimit të fakteve, si procedohet me raste të tilla, vetëm shkurtimisht që të vazhdojmë pastaj më tej. Patjetër, për sa i përket rasteve të islamofobisë, ajo në fakt që duhet të theksuar që është se rastet ekzistojnë, por ekziston një nivel i ulët i raportimit të këtyre rasteve për arsye nga më të ndryshmet. Këto mund të vijë qoftë nga mungesa e ndërgjegjësimit, qoftë edhe nga frika për të raportuar raste të islamofobisë. Dhe padyshim që mungesa e raportimeve çon pastaj edhe në mungesën si të thuash sasiore dhe në mungesën e statistikave për rastet e islamofobisë, çka e bën pastaj akoma më të vështirë domethënë hulumtimin e rasteve dhe njohjen domethënë të natyrës së islamofobisë. Megjithatë, ka disa raporte që janë publikuar që për vitit 2015, që është raporti i islamofobisë në Evropë, i cili publikohet çdo vit, dhe ku përfshihet edhe Shqipëria, dhe aty vërehet në fakt se mediat janë platforma kryesore për promovimin dhe nxitjes së islamofobisë dhe se ekziston një farë fiksimi, si të themi, i disa medjave dhe i gazetarëve me islamin dhe muslimanet, të cilët përparaqisin islamin kryesisht me anë të stereotipeve negative. Dhe më konkretisht, shpejt duhet ju përmend një rast të cilin ju besoj e mbani më shumë mirë. Në vitin 2015 u bë një zhurmë shumë e madhe mediatike për gjuajë mbulimin e statujës së heroit kombëtar gjatë faljes së namazit të bajramit në sheshin Skënderbej. Pati gazetar dhe mediat shumë të fakt që i sulmuan muslimanët me lloj-lloj etiketimesh dhe tyli farë lloj kërcenimesh, madje pati gazetar të njohur që e etiketuan rastin pra si agresion nga militantët islamik dhe u bë thirrje pastaj që të merreshin masa ndaj asaj që ata quhen si islam politik etj etj dhe pati pretendime se muslimanët apo ky lloj islami politik siç i quheten ata pretendojnë që të zëvendësojnë mitet kombëtare shqiptare, ta bëjnë islamin si elementin kryesor të identitetit kombëtar etj etj. Më falni. Ka pasur madje edhe një pedagog mjaft i njohur që tashmë është edhe deputet i zgjedhur pas 25 prillit, i cili në fakt shkoi më larg dhe e pati quajtur aktin si akt terrorist kundër heroit kombëtar. E pati pat pasur pastaj edhe thirrje akoma më të rrezikshme nga figura të tjera të njohura, domethënë, madje edhe se shfarosin është, edhe është një rast që përmendet, po në përgjithësi domethënë shpesh për të ndryshuar, le të themi, koncepte, për të ndryshuar struktura sociale, për të ndryshuar edhe struktura ekonomike, manipulohet me kauza kombëtare, me kauza ndoshta edhe të vërteta, edhe të sinqerta, dhe shpesh me islamin ka ndodhur ky fenomen. Rasti që ju përmendët janë përdorur kauzat nacionaliste, por ka edhe raste të tjera ku do të themi në rastin me gratë muslimane në emër të lirisë së tyre ka shkuar në një paradoks tjetër ku ju mohohet e drejta për të punësuar, për të ju është mohuar sepse në situata nuk është më e tilla, apo e drejta për të përfituar prej beneficeve të tjera. Prandaj situata është vërtet sa paradoksale, shkon në kufit edhe të qesharakes në analiza të tilla, raste të tilla siç edhe ju i përmendët, por unë dua të shkëputem nëse për një moment të kthehem në studio sepse dua të përfitoj prej le të themi drejtimit tuaj kryesor që është politika, studimi i partive politike, i ideologjisë në përgjithësi që duhet të mbajë gjallë politikën dhe aktivitetin e tyre politik, dhe duhet të nënvizoj pikërisht edhe një lloj paradoksi tjetër. Sepse Islami si fe e cila
duhet ishte është konservatore në parimet edhe në moralin e saj, duhet ishte pranë themi kraut konservator, kraut djath në politikat europiane. Ndërkohë që shohim që partitë majta janë më afër themi tendencës për të mbrojtur muslimanët dhe ka akuza nga e djatha apo nga ekstremi djath, siç është rasti Le Penit në Francë, e cila ka akuzuar fillimisht në 2012 në zgjedhje, po pastaj është rimarrë kjo tezë nga Macroni së fundmi për një të majtë islamike në Francë, e cila ka shkuar deri tek përndjekja e mendimit akademik të njerëzve, të cilët ne themi nuk bien dakord me qasjen që shteti ka ndaj mendon të ketë ndaj islamit. Si e shikoni këtë paradoks ideologjik? Është të falenderoj për pyetjen, po shumë e gjerë, ne futemi në vërcar hullira që... Sepse është ndryshe që ndronë në realitetin Shqipëri, pas e do shkërme të Shqipëria. Nëse flasin në terma konservator ose liberal, në lidhje me këto terma e referohemi specifikisht ideologjive dhe të partive politike që kanë lindur në vendet perëndimore. Në momentin që fillojmë dhe sjellim islamin ose besimtarë që përkasin grupimit islam, kjo e ndryshon disi hapësirën. Çfarë dua të them? Keni parasysh që dhe ne kemi parti, po themi, konservatore, parti kristiane në vendet e Evropës perëndimore, dhe kjo ka ardhur si rezultat sepse në formimin, në momentin që filloi të krijoheshin sistemet partijake në këto vende, në fund shekullin e 19, fillim shekullin e 20, kemi edhe momentin e shkëputjes së shtetit nga kisha. Dhe një nga mënyra se si kisha më të mbante gjallë diskurin e saj në lidhje me parimet, moralin, familjen, gjëra të kësaj natyre, sepse dhe sfera e partive konservatore në fakt është e ngushtë dhe në mënyrë që të arrinë krijojnë qeveri, pas e u duhet në fakt që të shprehen dhe të bënë alianca, po patjetër sepse ti do marrësh vendime ekonomike, politike, politike jashtme, të lëshojnë ideologjikisht, në të cilën feja nuk mund të sqaroj se çfarë qëndrimi duhet mbash në politikën e jashtme. E keni parasysh që gjysma e dytë e shekullit të 20 ka pasur qëndrimi si çfarë në raport me kampet perëndimorin, lindorin, Bashkimin Sovjetik, Amerikë etj., të cilat feja nuk mund të informojë se çfarë qëndrimi do të mbash apo jo. Dhe këtu e kemi të qartë ndarjen konservator dhe liberal. Dhe konservatorët janë pozicionuar djathas për një arsye që në fakt e ka origjinën në parlamentin francez, ku të majtët, ose më sakt, ata që fillonin të vinin nga revolucioni, po themi, pozicionoheshin majtës në parlamentin francez dhe ata tjerët të umësuan të pozicionoheshin djathas dhe kështu na lindje majta e djatha, por si dimensione nuk janë mjaftueshme për të sqaruar, po themi, ose për t'i pozicionuar sakt partit politike. Ka partit politike që në ca çështje pozicionohen majtas dhe në ca çështje pozicionohen djathas, sepse edhe dinamika dhe politikat publike që ne duhet të marrim në hapësirën publike janë të shumta dhe nuk mund të zaurohen në këtë vi linare. Kur vinë muslimanët, po themi, ata janë parë nga pikpamja... Do shtë edhe si grup pinor, përfitet përvënë të rëndimore, janë emigrantë dhe kjo i bërë shtresa vulnerabë që duan bëjtjen. Dhe pasaj shtetet undryshme dhe këtu pasaj shtetet undryshme i kanë trajtuar në mënyrat të ndryshme. Në Angli, për shumë, Britaninë e Madhe, ata e kanë të ndarë konceptin e komësis me të nënshtetësis. Dhe këtu kjo ka pasur sigurisht një ndikim shumë pozitiv, sepse ti kur ndërmerë statistika dhe sqaron ku dyun këta që kanë ardhë nga Pakistani, nga India, vazhdojnë të jetojnë në këtë zonën i 6 dhe 7 të Londrës. Dhe këta që është kaq përqindja atyre që studiojnë, që mbarojnë, po themi, këtë universitet, ose shkojnë në universitet, ose... Pra, ty statistikat identitare, kombëtare, të ndihmojnë të kuptosh edhe ato fetare, shikon se sa janë integruar, se sa... Që ndryshimi ka midis gjeneratës parë dhe dytë, midis gjeneratës së tretë dhe të dytë, dhe shikon se si... Dhe në përputhje me këtë të ndërmerë dhe politika publike për të arritur më tepër. Franca ka ndjekur një qasje tjetër, e ka supresuar atë nocionin e kombit, ka ruajtur atë të shtetësisë, të gjitha ata që vinë, po problemi të gjitha ata që vinë, trajtohen si francez, po trajtohen si francez në thojse, sepse janë sa francez që janë përgjithmonë të varfër, dhe pse, dhe ti nuk arrin të gjesh, të kuptosh se statistikat ty nuk të ndihmojnë në këtë rast, të thonë që prit, se këto janë emigrantë. Në momenti që ti trajton të gjithë si francez,
është okay, nga pikpamja teorike, duket bukur, jemi të gjithë francezë, po problemi qëndron që këta që vinë kanë kanë hasin vështirësi në përse përket gjuhës, shkolla që do ndjekin, a kanë asnjë mundësi të ndjekin shkollën dhe mund mos ndjekin shkollën se duhet të bëjnë një punë për të ndihmuar familjen e cila ka të ardhurat pakta. Keni parasysh që emigrantët që kanë vajtur në Francë nuk është se kanë bërë punët më të mira të mundshme, kanë bërë punët që zbënin francezët. Dhe këto janë pastaj problematika që mbi vendosen. Fëmijët e kanë vështirë që të bëjnë sigurisht ecin disi më shpejt, ecin më mirë se prindrit, se mëson gjuhën e tjerë e tjerë, por ti e ke vështirë si shtet të ndërmarrësh politika publike dhe pastaj sigurisht që e ke si shtet vështirë kuptosh ku diku vlon kazani dhe pse vlon edhe pse diku ke shpërthime etj etj. Por në përgjithësi. Unë do thoja që në nivel shtetëror, gjuha nuk ka një gjuhë islamofobike, domethënë nuk akuzohet nga instancat shtetërore, nga partitë kryesore politike, nuk ka gjithmonë ka për të pasur ekstreme. Ka për të pasur gjithmonë. Jo, në rastin e Francës duhet të themi që ka një artikulim të vetë di krau politik ka shi krau tjetër të majtë duke etiketuar si islamike, do më thënë. Dhe është futur, do më thënë, nuk është në gjithë krahu i djathtë debatin on politik. Block kunder, që ta ke, do më thënë, kjo duhet jetë e qartë, që nuk është ka element, është partia Marine Le Penit, dhe cilë nuk fiton kur. Për fatë mirë, nuk ajo, fiton kur. Ajo është generusja e... Ajo... Dhe që në ekstrem, do më thënë, të djathtës. Ajo është në ekstrem. Gjithmonë nga ekstremet pastaj edhe iniciojnë edhe frymëzojnë veprime ekstreme, por nuk është në nivel shtetëror dhe unë këtë e shikoj si një gjë pozitive. Pastaj edhe interesi që ka sidomos institucionet e Këshillit të Evropës, Bashkimit Evropian, të cilët kanë botuar njësër studimesh dhe në formë rekomandimesh, sepse duhet të dallojmë publikimet që ofrojnë nga institucionet, po themi të tilla si Këshilli i Evropës apo Bashkimi Evropian, të cilat janë edhe rekomanduese, dhe studimet të cilat ofrojnë nga akademia, të cilat thjesht përpiqen të kuptojnë pse ndodh një fenomen dhe pse të dyja bashkë pasaj sigurisht që e ndihmojnë njëra tjetrën, por në nivel shtetëror për mua është e rëndësishme kjo, që në nivel shtetëror gjuha është gjithmonë edhe më tepër nuk është islamofobe. Pastaj sigurisht që ka grupime të caktuara që kanë zë dhe akses në media patjetër. Unë do të dëshiroja që se ndoshta qëndruam pak te Franca si një rast tipik edhe sepse ndodhen aty shpesh herë. Dëshiroja ta besoja që vërtet nuk ka një politikë shtetërore që qëndron. Duhet ta besoj faktin që ka ardhur si rezultati një lloj mos realizimit të atij planit strategjisë për ta shkrir edhe migrantit për ta bërë. Por nuk duhet shkrir. Edhe në momentin që ka has në vështirësi, atëherë i konsideron si të huaj, konsideron si kundështar. Duhet japësh pikat e aksesit që ai të aksesojë dhe pastaj është vullnet i lirë nëse ai vazhdon të ruaj traditat, se është çështje traditash, kulturash, fetare, se jo të gjitha vendet myslimane përfaqen të njëjtat kanë të njëjtat intensitete, po themi, besimore. Do të qëndrojmë pak në Europë, sepse edhe rastet e Anglisë, që ndoshta ju e njihni më shumë, se tjetër raport ka patur qoftë me vendet në cilat ka patur raporte koloniale, perandori e madhe, por ka patur qasje tjetër, po duhet të thënë që edhe në Angli sot ka probleme të tilla, por do t'ja lëmë pjesës së dytë të bisedës dhe do shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe do rikthehemi përsëri. Atëherë, shkëputemi për disa reklama dhe kthehemi në këtë bisedë që me shumë ritëm po na ecën shumë shpejt, po fluturon. Kthyer përsëri në pjesën e dytë të kësaj bisede, shumë interesante. Tema është e gjerë, ashtu siç edhe e ftuara në studio Njeza na e përshkroj në fillim të bisedës, është e vështirë për të ushtruar dhe për të kapur e gjitha në gjithë historinë e saj. Ne u shpërndam pak edhe në Europë, por ndoshta interesi jonë është për të rikthyer tek rastet konkrete. Ne si solli disa raste të Shqipërisë dhe të arsyetimit se pse ndodhin, por do të qëndrojmë pikërisht këtu në Shqipëri. A njëza përmëndi shtetin laik dhe unë duhet të qëndroj pak të këj laicitet të cilin ne e kemi nisu të ndërtojmë shtetin laik si koncept pas viteve 90. Dhe ka një loj kontradikte, ka një paradoks, sepse është momenti kur Shqipëria hapi kishat e xhamit, përqafoi besimin, më të pati një ribashkim, ndërko ju desh që të kap momentin hapin
që kishte Europa në qasjen e saj ndaj institucioneve fetare, kur pasi kishte konsumuar bashkëjetesën prej shumë shekuj me institucionet fetare, ku ato I kishin dhënë beneficet e tyre, kishte vendosur kolona të shëndosha të shoqërive, pësuan, le të themi, distancimin për të respektuar, sepse koncepti I laiciteti është të respektosh njëri tjetrin, për të mos ndërhyrë në punën e tjetrit, dhe jo për të vendosur tjetrin në një qoshe dhe për të thënë që ndro aty edhe s'ke punë me problemet e shoqërisë. Ndërkohë që e shikoni në këto fillime vendosje të këtyre raportit të këtij entuziazmin për ta përqafuar besimin edhe të një shteti I cili nuk arriti dot që të përfitojë nga institucionet apo nga ato çka besimi I sjellë shoqërie. Ne vijmë nga një sistem 45 vjeçar komunist I egër, I cili e luftoi në mënyrë të pamëshirshme fen. Më dajsh për një arsye të një studimi të bëja të shikoja figurën e armikut të popullit në letërsinë e realizmit socialist dhe një nga figurat më të anatemuara ka qenë figura e klerikut, qoftë ky musliman, ortodoks apo katolik, duke është përshkruar si një figurë e urryer, mediokre, servile gjithmonë në interes të këqinjve, po themi, sepse edhe këndarja reakcionare, po edhe të shturur, edhe makut, edhe ka qenë një terminologji shumë negative. Dhe ne lëvizëm nga shteti ateist në shtetin laik, dhe sigurisht që institucionet ishin të papërgatitura për këtë, sigurisht ishin të papërgatitura edhe për demokracinë. Nuk është se ne kemi pasur një performancë më të mirë në institucione demokratike, pra kemi ecur me atë, ecë mëso, akoma s'kemi mësuar në fakt. Ecë kopjo, por domethënë sepse jemi përpjekur të koncepti është I kopjuar, kështu që Zoti do ta kopjosh. Është vërtet pasaj që si retorik ne kemi shpeshherë diskuri antifetar dhe konkretisht diskuri antimusliman në Shqipëri nuk është autokton, nuk është genuin, domethënë që lind nga problematika që shfaqet në Shqipëri, është përkundërzi, ky është eksaktësisht rasti, është I importuar dhe përdoren në mënyrë nga diskuret negative që gjendet gjithmonë jo shtetërore, por negative që dalin nga grupime të ndryshme, parti ekstremiste të ndryshme të spektrit, po themi të djathtë, po se sa të djathtë janë. Të cilat janë importuar në mënyrë totalisht të pa jo profesionale, do thoja unë, edhe problematike në Shqipëri. Po si të tilla ato vështirë nuk kanë gjetur terren në instancat shtetërore, këtë sërish duhet ta themi, në diskurin e institucioneve kryesore të shtetit shqiptar, jo vetëm tani, po edhe më herët, gjithmonë, do thoja, dhe të partive politike ne nuk kemi diskur anti-musliman. Për më tepër, bashkësit fetare në Shqipëri kanë qenë gjithmonë në harmoni, vazhdojnë të jenë në harmoni dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo nuk jep terren. Vetëm dua të saktësoj diçka të vogël. Vërtet nuk ka patur një qasje agresive ndaj shtetit në këtë rast, por ka patur tolerancë institucionale kur ka ndodhur. Themi edhe partit me njerëzit brenda grupimeve të tyre tolerojnë heshtin dhe eshtja në një farë mënyre është një lloj aprovimi, por edhe institucionet të drejtësisë apo të ligjit zbatuese me heshtjen e tyre, me tolerancën e tyre ndaj diskurit. Është I çik këtu I operojmë në një terren shumë të vështirë sepse është ke lirinë e fjalës me ndërkohë, pra është terreni është një terren I vështirë. Unë do ta shikoja në fakt si një tolerancë edhe të komitetit musliman, I cili thoshte e absorbon këtë, absorbon edhe vazhdon ka atë madhësi që ka, ne dim, është I madh, është I fuqishëm. Nuk është I organizuar, do të thoja, nga pikpamja politike që shpjegohet për të njëjtat arsye që është I organizuar në perëndim, sepse koincidoi me krijimin e sistemit partiak, koincidoi me ndarjen në shtetin nga kishta dhe kishta judesh që të ruante një zërin e saj përmes partive politike. Në Shqipëri sistemi partiak është krijuar në një moment ku ndarja e shtetit nga feja kishte ndodhur shumë më përpara. Kemi këtë mos koincidencë dhe ligjërimi fetar nuk bëhet ligjërim politik. Që është okay, domethënë nuk ka asë. Po, është shoqëria është kjo që është, as e gjykon as e por më tepër e thash që edhe në perëndim ligjërimi fetar është I cunguar ose është I kufizuar dhe I duhet që të bëja leanca me koncepte të tjera të ideologjisë në mënyrë që të afrojë një program të plot për qeverisur vendit, se ndryshe nuk e bën dot vetëm me kartën e moralit. Më shumë se sa një ligjërim politik islam
A është nevojshme që të futet një ligjërim social, domethënë vlerat, qoftë etike, qoftë morale. Social, patjetër, patjetër morale, po patjetër. Dhe ky shtet, le të themi ky raport laiciteti apo le të themi mos e ka vendosur pak e ka lënë të aneksuar në përgjithësi besimet, jo vetëm besimin islam. Jashtë debatit publik për çështjet madhore të kombit shqiptar, të cilat po ndjen edhe politike. Kur janë çështje ka nevojë për zgjidhje, atëherë gjithë aktorët duhet të bëhen bashkë për të dhënë kontribut. E mendoni që ka qenë, le të themi, toleranca ka qenë edhe pak tërheqje? Këtë që do kuptojmë me integrim të komunitetit, po themi, në debatin publik. Këtu është çështja është se duhet të ndajmë, kemi institucionet fetare, të cilat duhet jenë më të korekte politikisht, pra nuk mund të ndërhyjnë në punët e shtetit, ato përmes ligjëratave, ose librave, ose kudion hytbeve që mbajnë, duhet të japin në komunitetit vlerat çështjet parimore, kudion që kanë bëjë, mbi punën e ndershme, mbi fitimin e ndershëm të parazë, mbi ekonominë e ndershme dhe sociale, mbi ndihmën që duhet jap komuniteti njëri tjetrin, mbi ndalimin ku diun të përdorimit, po themi të drogës, dhe të kultivimit atë. Po këto unë besoj se duhet të përkthehen në një politikë nga shteti, nëse shteti i përkthen ato në momentin që kupton që në bazë të gjerë komunitare këto nuk janë të pëlqyeshme. Se sa është në gjendje pasaj shteti të kuptojë sensitivitetet e popullsisë, kjo pastaja është gjë tjetër. Por nëse shteti merr mbështetje, votohet dhe fiton sigurisht, fiton ose dënohet ose varet se si. Ky është përkthimi që ky është ai përkthimi që i bën. Nuk është një përkthim i drejtë për drejtë sigurisht. Çështjet e votave janë shumë më komplekse se sa kaq. Por që kjo nuk do, është një çështje që nuk zgjidhet si thua një herë mirë, institucionet fetare duhet të vazhdojnë të jenë aktive në kuptimin e promovimit të vlerave të mirëfillta sociale, komunitare, të vlerave që ne ndershmëria, që do thotë që fillon që nga momenti që ti nuk do ta marrësh notën në mënyrë të pandershme, ti nuk duhet kërkosh një vend pozicion pune në mënyrë pandershme, ti nuk mund t'i vësh shkelmit dikujt tjetër që është në atë pozicion pune në momentin që ndodhin rotacionet politike, pra dhe ti ngranohesh në aktivitet politik thjesht dhe për arsye ideologjike, jo për në shkëmbim të një vendi pune etj etj. Ky është diskuri që duhet përdor një ndër diskuret, sepse feja është shumë e gjerë, nuk po e limitoj vetëm por përsa i përket hapësirës publike. Pastaj antarët e hapësirës publike sigurisht që kanë qenë të angazhuar në përputhje me edhe me pozicionin që kanë, edhe nuk është e thonë që të dalin në hapësirën publike dhe në debatin publik si musliman, ata pozicionohen për çështje të ndryshme, kemi pasur rastin çështje së teatrit, të astirit, e gjërat të tila që kanë qenë çështje të nxehta, ose mbrojtja e vjosës, e tjerë tjerë, që unë i di që ka persona të cilët janë i përkasin bashkësisht islame dhe pozicionohen për çështje. Por, këto kje parasysh që janë, duhet i kemi parasysh që janë çështje të, që vetë institucionet vetare, po themi Komiteti Musliman, ose diocezat, por nuk mund të ndërhyrë në mënyrë të drejtë për të thotë që është ndaluar që të ndërtohesh mbi vjosë, ti nuk mund ta thuash. Ti flet për parime, për ruajtjen e mjedisit, për fillojmë prej këto parimesh të fillimisht të bëhemi pjesë e këtyre diskutimeve, po unë besoj se ka. Unë besoj se ne jemi pjesë dhe unë me kënaqësi kam ndjekur në këto zgjedhje të fundit edhe prezencë të vlezërve dhe motrave musliman kandidat në listat e partive politike dhe kjo në hapësirën e fundit dhe kjo është një kontribut, edhe ky është një kontribut shumë i madh që tregon dëshirë për të marrë pjesë në çështjet publike. Ndërkohë që unë dua të lidhem prapë me Enesin për të bërë një pyetje në dy lloj kënd vështrimesh, nuk e di, po Enes. Edhe në raport me Ankaran, sepse me Turqinë, duhet të thosha që është një shtet tashmë i mirë strukturuar, i mirë formuar ku prezenca e muslimanëve si popullat patjetër në shumicë ka arritur është përkthyer edhe në formë politike nëpërmjet partive. Unë dua të bëj një pyetje si eksperiencë më tepër, si qëndron raporti i shtetit me fen aty në Turqi dhe pastaj për të rikthyer tek problemet tona këtu në Shqipëri së bashku. Po Armand, në rastin e Turqisë duhet kemi parasysh se shteti në vetvete është shtet sekular në fakt, ndonëse
presidenti apo antar të kabinetit apo domethënë persona që punojnë për shtetin janë musliman. Po mendoj se në fillimet e veta këta muslimanët janë ofruar në fakt si vlerë dhe partitë politike që kanë formuar në vitet e hershme nuk i kanë formuar si parti, si të thuash, parti fetare, pra që të dallohen nga lëvizjet e tjera, por thjesht si parti të cilat ofrojnë, si të thuash, vlerat e tyre dhe programin e tyre, dhe duke qenë, duke marrë parasysh se edhe Turqia është një popullsi, domethënë me shumicë muslimane, gati 100%, ka pasur pastaj edhe një farloj joshje, domethënë të popullsisë nga këto lloj vlera, si thuash, të promovuar nga këto lloj partish, që më pas edhe janë votuar pastaj në zgjedhje, por që siç e thash, domethënë shteti këtu është sekular, domethënë nuk ka në fakt përzierje të fesë edhe të shtetit. Po ndërkohë që besimi islami vet arrin që të ketë kanale komunikimi apo le të themi mjete dhe forma që vlerat e tij si besim ti transmetojnë në shoqëri dhe të përthithen dhe të mbështeten, siç edhe ju e thatë, në momentin që ato bëhen prezent në shoqëri, atëherë edhe nga shoqëria, qoftë besimtar apo jo besimtar, ateist, sepse edhe aty ka të natyrave dhe të ndoshta të besimeve të ndryshme të përqafohen si vlera. Ndërkohë absolutisht, nëse ajo çfarë mund të them nga eksperjenca ime personale këtyre 8 vite gjysmë që kam në Turqi, kam pasur eksperjenca personale me njerëz që punojnë në qeveri apo edhe me politikanë, të cilat në fakt në rastet kur ka pas nevojë për ndihmën e tyre, si thuaç, kanë shfaqur ata anën më pozitive të qenit musliman. Pavarësisht se në retorikën e tyre si politikan nuk e shfaqin duke thënë që feja thot kështu apo ashtu, por e shfaqin të si vlerë të shtuar të asaj që ata janë. Dhe kjo pasaj reflektohet edhe në mënyrën se si bëhet politikë. Enes, si që edhe me njerëzit po diskutonim në momentet e fundit, këto çaste do t'ja dedikojmë një ngjarje, le të themi, apo le të themi një zhvillimi, sepse një grup besimtarësh të deklaruar, le të themi, serioz në ndjekjen e rriteve të tyre, u bën pjesë e kësaj fushate elektorale. Ju në mënyrë, domethënë, jo ndoshta zyrtare, po kështu personale keni mbajtur disa qëndrime dhe me çka kam kuptuar, nuk keni qenë shumë optimist për këtë lloj lëvizjeje. Unë dua të bëj pyetjen, a ka qenë koha e duhur për të patur këtë lloj angazhimi dhe a u ndoq që rruga e duhur për të qenë i suksesshëm, sepse duhet të thënë që rezultati nuk ishte ndoshta ai që pritej dhe ai reali që përfaqëson vërtet forcën edhe numrin e besimtarve musliman. Çfarë mund të ketë ndodhur? Edhe më shkurtimisht sepse kohën e kemi të shkurtër. Tani, të them të drejtën, nuk di të them nëse ka qenë koha e duhur ose jo, por mund të them që fakti që ka pasur disa persona që kanë kandiduar dhe që janë besimtarë musliman, unë në fakt e shoh në vetvete si diçka pozitive. Ajo çfarë unë nuk jam dakord është nëse ekziston një farë përpjekje për të përdorur, si thua, këta persona thjesht për të marë disa vota nga bashkësia muslimane, pasi është rëndësishme që ajo çfarë, domethënë, duhen adresuar në fakt problemet reale me të cilat përballen muslimanët. Pra ju thjesht të përpiqesh të marrësh votat, nëse, por në rregull. Enes, po, vetëm ky është një problem jashtë komunitetit musliman. Mund të ketë edhe mendime apo qëndrime të tilla, por ne na takon të diskutojmë, të flasim se si do të jetë sjellja, si do të jetë qëndrimi, si duhet të veprojë, le të themi, komuniteti musliman në rast të tillë. Është bërë një hap historik, është bërë një hap që duhet të përshëndetet dhe nuk vlen që të diskutohet e shkuara thjesht për hir të analizës se ku gabuam. Por më është mirë që të shikojmë drejt përpara dhe unë duhet ta vazhdojmë bashkë ka njerëz. Si e gjykoni, si mund të zhvillohet një lloj metode apo le të themi një futje ndryshe në betejën politike për të qenë të suksesshëm? Pikë së pare duhet sqarojmë që bashkësia islame nuk operon si një grup, si një entitet i vetëm në zë dhe në koncert, që tani po prodhon këto kandidatët dhe mirë bën. Ne nuk prodhojmë kandidatë që të futë, kemi agendën tonë, ta çojmë në parlament, etj. Por patjetër që neve gëzohemi kur antarët e bashkësisë tonë
përpiqen që ta çojnë zërin e bash, ndër të tjera dhe të bashkësisë në instanca të tilla të larta siç është parlamenti. Ju thatë më pak, a ishte momenti dur, unë besoj që momenti, ka qenë momenti dur për ata kandidat, pa tjetër. Për neve mund të kështë qenë si bashkësi, unë do doja të kisha parë më herët, shumë më herët. Për ata ka qenë ai momenti dur, ne nuk mund të gjykojmë kandidatët se kur kandidojnë. Ka qenë shumë mirë nga ana partive politike që i kanë ftuar, nuk shof asnjë lloj partive politike për nga natyra janë organizata, po themi, egoiste. Në kuptimin që kanë të përfitojnë për votat. Jo, jo, në kuptimin që duan të vinë në pushtet për të maksimalizuar votën e tyre, për të zbatuar një program politik në emër të një grupi interesi. Dhe nëse ato u shikojnë si grup interesi që ato mund të përfaqësojnë edhe bashkësinë myslimane të etiketuar si të tillë në mënyrë të dyfisht identitare, pra edhe si shqiptar, po edhe si musliman, pra e kanë kuptuar që kjo bashkësi islame do që të shikojë dhe përfaqësohet së vetë, por mua nuk ka ndonjë ndonjë problem. Nëse bashkësia islame do që ti shikojë këta, atëherë do duhet i votoj. Po nga natyra e partitë kanë dhënë mundësinë, domethënë e kanë krijuar kanalizim përmes të cilës ta njerëz mund të ishin votuar. Duhet i votoj vetëm në faktin që janë musliman apo se pas tyre ka një kauzë? E pyetja e drejtë për drejtë është ka kauzë duhet. Ja, pyetja është, nëse një musliman duhet i bashkohet një force politike, i bashkohet kauzës së partisë? Domethënë, qëllimeve të saj, të cilën ka për të rrezuar apo për të marrë një pushtet, apo politikat e saj që janë të përkthyera, apo gjen forcën për të bërë një marrëveshje me forcën politike për të ofruar fuqinë e saj në raport me një kaos të saj, e cila mund të jetë kaos morale, kaos etike, kaos sociale, kaos patriotike. Pikë së pari, kandidatët që kanë kandiduar, njëra për tyre ishte dhe mikesha ime dhe unë me shumë të fshit do kisha dashur ta kisha parë në parlament. I kanë kaluar të gjitha instancat institucionet e disiplinimit dhe të testimit dhe për cilat kalon shoqëria në kuptimin e shkollimit, arsimimit, të punës etj etj. Në këtë kontekst ato jo vetëm që janë shkolluar në të njëjtat institucione ku janë shkolluar edhe pjesa tjetër e deputetëve, por edhe kanë kontribuar në të njëjtën hapësirë publike dhe si të tillë ja kanë të drejtën e tyre për të konkuruar dhe janë në konkurrencë të pasër me qytetarë që meritojnë plotësisht të marrin pjesë në këtë konkurrencë politike. Ata sigurisht pastaj i atashohen forcave politike, të cilat ato i mendojnë që janë më afër me pikpamjet e tyre. Me pikpamjet e tyre, historia familjare është çike vështirë në fakt se duke qenë se fillon në vitet 90 ose do kesh ose sentimente antikomuniste dhe këtu ndahet qartë azi, ose sentimente antikomuniste. Ka një histori edhe familjare, ose edhe akuzat e ndërsjellta janë për histori familjare në një farë mënyrë dhe kjo është për të ardhur keq. Në historia e trashëgimisë, domethënë, vazhdohet bëhet një gabim i trashëgimisë të trashëgimisë së fajit brez pas brezi që është tekaluar. Duhet ishte tekaluar. Ka të bëjë me gjenezën e partive. Në momentin që ato krijohen njëra si trashëgimtare dhe tjetra si parti opozitare është vështirë, pastaj partitë patjetër që kapitalizojnë me këtë. Jo, kapitalizojnë me këtë. Të dyja partitë kanë ruajtur edhe partia, nëse flasim edhe partia socialiste, ka për kapital me tezën e trashëgimisë të partisë punës, sigurisht për të mbajtur një elektorat që ka besnik, që e ka parë komunizmin si diçka të mirë, etj, ne e dimë që ekziston edhe e vizualizohet më shumë prej akuzës që vjen nga krau tjetër sesa nga artikulimi. Po njerëzit e identifikojnë atë si pasuese dhe votojnë për këtë arsye, sikurse ka njerëz që e identifikojnë si pasuese dhe nuk e votojnë prapë për të njëjtën arsye. Patjetër që partitë kapitalizojnë me këto gjëra. Por unë kam fjalën te kandidatët. Kandidatët identifikohen me njërin program ose me programin tjetër dhe vendosin të japin kontributin e tyre. Mendoni se programi i Partisë Demokratike ishte shumë afër qasjes, le të themi, në kompleks me gjithë trupën e kandidatëve të tjerë, qasjes shumë figurave, elementeve që kandidoni në zona të ndryshme. A mendoni se do ishte rrat shoqja motra myslimane, domethënë në krah shumë personave që janë shprehur ndoshta edhe pak mënyra presidenta. Ky do ishte një, po, e kam të qartë, kam të qartë. Ka qenë pjesë e listës, po jo domosdoshmërisht e Partisë Demokratike, persona që janë shprehur kundër.
Gjithsesi këto janë momente në të cilat ti përmes kontribute, po nuk u fute, nuk është be, ti nuk si, nuk provon edhe nuk nuk teston. Si, ne nuk mund të rrim dhe të ankohemi gjatë gjithë kohës për politikanë dhe për ata që flasin në parlament, nëse ti nuk e provon dhe vetë të shkosh. Plus që kontaktet e përditshme që do kesh ose të përhershme që do kesh, komisionet parlamentare, në komisionet parlamentare, foltoria e publikut i ke mundësi që ti bësh të ditura si thua parimet, vlerat, përkushtimet e tua dhe kjo sigurisht që i mund të rrëzoj dhe ose ndikmon për të rrëzuar se ne nuk mund të presim që të bëhen mrekullira me një megjithatë ky është një hap i parë, unë shpresoj që në zgjedhjet e tjera ne të performojmë më mirë, kanë pasur mbështetje patjetër. Po mund të shikohet edhe si një tjera kemi 4 vjet që ne duhet jemi bashkë gjithmonë në media për të folur për këtë gjë. Patjetër, me shumë kënaqësi. Unë dua të falenderoj sepse vërtet ka qenë një bisedë shumë e vlefshme dhe shumë e bukur dhe me një ritëm të jashtëzakonshëm. Patjetër që do të kemi mundësi për të shfrytëzuar hapësirën publike, qoftë mediatike, media shkruar apo elektronike, për të diskutuar dhe debatuar. Vetëm të them një fjalë të fundur, termi politik publike, shkurtimisht e thon kush merr çfarë, kur dhe si. Dhe ne duhet jemi nëse o do jemi kush merr çfarë, kur dhe si ose kush nuk merr çfarë, kur dhe si, dhe ne duhet jemi aty brenda që të marrim. Unë ju falenderoj, ishte kënaqësi vërtet për mua të zhvillojmë këtë bisedë. Duke shpresuar që do të takohemi përsëri. Faleminderit. Ju falenderoj edhe ju. Po shkëputemi edhe me Enesin. Faleminderit Enes, ishte bisedë vërtet shumë e vlefshme me shumë informacione. Faleminderit dhe ju uroj agjerim të marr ju dhe Anjezën deri në fund të muajit Ramazanit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për këtë mbrëmje, ne do të rishihemi nesër përsëri. Natë mirë dhe mirë takofshim.